Kaleci, po e nis me ju, unë e thash dhe në hyrjen time që të zhgënjurit më të mdhenjë në këto zgjedhje ishin sondazhet. Si ka mundësi kjo përmbysje e sondazheve që nuk përputhet me realitetin? Në ratë par, doja të theksoja që u bë më se 3 muaj që gjithë televizionet opozitare dhe mediat opozitare nxirrnin në kandidatin opozitën zotin Kemal Kılıçdaroğlu në sondazhet mbi 57%. Pa, pikërisht. 53-57. Dhe kjo u mor një frym sikur kandidati i opozitës do të sillte një fitore dhe një ndryshim të madh në Turqi. Por haruan diçka që kandidati i opozitës ka nga viti 2011 që humb çdo palëzgjedhje. Ka kandiduar edhe 3 herë të tjera. Nuk ka kandiduar, por si kryetari i opozitës ka humbur zgjedhjet parlamentare, bashkiake, 2 referendume, edhe 2 kandidatura të propozuar nga ana e tij për president që kanë humbur zgjedhjet. E dyta, opozita formoi një tavolinë gjashtë që quhet, ku bashkuan të gjithë. Po, një opozitë e madhe e gjerë. Dhe ditën e fundit një nga kandidatet më potenciale që quhet Meral Akşener, që është e qendrës djathtë, që është bashkuar një parti të majt, ka një elektorat prej 12%-ish. Dhe theksojnë atë tavolinë që unë jam dakord që kësaj herë të jemi të gjithë bashkë, por na duhet një kandidat që na sjell fitoren dhe të ketë frym fitorje. Kjo është duhet theksuar shumë, e di pse se ka shumë rëndësi. Ja. Dhe sepse dy bashkit, Stambolli dhe Ankaraj, kishin prej 20 vjeç që u dheqeshin nga partia e presidentit Erdogan. Dhe në vitin 2019 ishte era e parë që dolën dy kandidat potencial dhe treguan që ka frym fitorje. Nëse do të marrim analizën pse kandidatja Meral Akşener kërkoi që duhen dy kandidat me frym fituese. Mirë po, kandidati Kemal Kılıçdaroğlu nuk e pranoj këtë dhe tha, do jem unë kandidat. Vendosi vete. Dhe besoj që kjo uli edhe frymën në popull, sepse prit një kandidat me frymë fituese. E qartë, kjo e uli, thua, pritshmëritë e parashikimet e sondazheve. Edhe të sondazheve, po mendoj që sondazhet ishin jo të sakta. Okay.